Miqtë e mi, mirë dita dhe mirë se erdhët në transmitimin ton të drejt për drejt, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme do të flasim për jetën e një 78-vjeçare, nëna e 3 djemve dhe 2 vajzave. Prej 9 muajsh, ajo jeton në shtëpinë e dhëndrit, por në familjen Dine, është futur sherri për shkak të mbajtjes së vjerrës dhe dhëndri ka ardhur në këtë studio të deklaroj hapur që tre kunetrit, tre djemtë e zonjës 78 vjeçare, duhet të mbajnë nënën e tyre ose në të kundërt, drejtpërse drejti nga studio emisionit Me Zemër të Hapur ne do t'i bëjmë thirrje institucioneve shtetërore për rehabilitimin e kësaj 78 vjeçare. Ndiqni materialin e përgatitur nga gazetaria Odeta Dume dhe rikthehemi me dhëndrin e të moshuarës drejtpërse drejti në studion e emisionit tonë. Braktisja dhe Haresa e ka bërë një 78 vjeçare, të endet nga një shtëpi në tjetrën, të trokasi dhe të kërkoj strehim, pasi fëmijët e saj i kanë zënë derën. Salushet Cicolari është një moshuar me origjin nga Përmeti. Ajo solli në jetë plot 5 fëmijë, por sot ajo kërkon të shkojë në një azil dhe të kaloj vitet që i kanë mbetur. Dhëndri më i vogli kësaj familje, Fluturim Dine, ka ardhur në studion e emisionit Me Zemër të Hapur për të kërkuar strehim për vjerrën e tij, pasi e ka të pamundur ta mbaj. Ai ka 9 muaj që e mban në shtëpi dhe mundësia ekonomike e detyron ta largojë nënën e bashkëshortes. Kjo e fundit ka bërë që të hyjë në konflikt me burrin, pasi e ka shumë të vështirë të dëbojë nënën, atë që e solli në jetë dhe e rriti me shumë sakrifica. Vjera tashmë është kthyer në një moll sherri në familjen Dine, edhe pse dhëndri kërkon ta asistemojë të moshuarën. Tre djemtë e Salushës Cicolarit e kanë braktisur nënën dhe madje as telefoni nuk i hapin. Fluturim Dine u ka kërkuar tre kunetërve të tregohen më të përgjegjshëm dhe të gjejnë të gjithë së bashku një zgjidhje për 78 vjeçaren, por heshtja e tyre ka bërë që sot dhëndri i Salushës të jetë në studion ton për të bërë apelin e fundit kunetërve dhe të kërkojë ndihmë institucioneve që e moshuara të strehohet në një azil. Zëri të moshuarës në studion e emisionit Me Zemër të Hapur do të vinë nëpërmjet dhëndrit të saj, por ndërkohë ne do të mundohemi që në lidhje të drejtë për drejta telefonike të kemi dhe fëmijët e tjerë, dhe sidomos tre djemtë të cilët nuk kujdesen absolutisht për nënën e tyre sipas denoncimit që dhëndri ka bërë në redaksinë e emisionit Me Zemër të Hapur. Kush do të jetë e vërteta e ballafaqimit midis dhëndrit dhe tre djemtëve të zonjës, ne do ta mësojmë vetëm pas pak. Në të kundërt, zonja menjëherë ditën e sotme do të rehabilitohet në shtëpinë të moshuarve. Se çfarë do ndodhi deri në fund të emisionit, a do arrim të ndërgjegjësojmë tre djemtë të zonjës? Ne ditën e sotme do të jemi në shoqërinë e këtij emisioni në këtë përballje midis këtyre tre djemve dhe zotris që kam të ftuar në këtë studio që është dhëndri. Se si kanë qenë marrëdhëniet e këtij dhëndri me vjerrën, ne do t'i mësojmë pas pak nëpërmjet rrëfimit të zotit Fluturim Dine, 48 vjeç, babai i dy fëmijëve. Përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje. Zoti Dine, do doja të dija që molla e sherrit këto 9 muaj është bërë vjerra jote apo jo? Megjithëse ju keni shumë vite i martuar me ekonomia, me vajzën e zonës apo jo? Përshëndetje për emisionin. Urime të gjithë shqiptarëve për këtë vit. Mos paçin rastin që un po e përjetoj, të kenë një vit të lumtur, të qeshur, të gëzuar dhe të duan nenet edhe ose prindit e tyre. Zoti Fluturim, ajo që na ka bërë te për përshtypje, në fakt në historinë tuaj, ne kishim planifikuar që ta bënim emisionin tuaj përpara ndrimit të viteve, rreth ditëve të fundit të dhjetorit të 2016-s, por me kërkesën tuaj, ajo që më ka bërë personalisht përshtypje, është që ti kërkoje ta mbaje nënën edhe ditët e para të janarit, të festonte si gjithë të tjerë dhe më pas të kërkoje ndihmën e institucioneve, por edhe të kunetërve tuaj. Do flasim vetëm pas pak për marrëdhënien tuaj familjare, sepse përballësh dhe në Crown Team janë edhe dy zonja të nderuara, të cilat do japin edhe ato mendimin profesional. Është Mariola Kelaj, përshëndetje avokate, mirë se erdhe në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Mirë se ju gjej dhe urime këtë vit. Të ka qenë shpeshherë në këtë studio të merresh me këto histori të njerëzore.
dhe do doja të dija çfarë të bëri më tepër për shtypje, vetëm në prezantimin e parë të temës së sotme, një zonjë 78 vjeçare, nëna e 5 fëmijëve. Unë nuk dua t'i ndaj 3 djem dhe 2 vajza, ne do flasim edhe për problemet që kanë 2 vajzat, njëra prej të cilave është martuar me zotrin që kemi në këtë studio, por dua të thy pak ndoshta edhe ato idet në shoqërinë shqiptare që marrëdhënia midis nuseve dhe vjerrave apo dhëndurve dhe vjerrve nuk shkojnë aq shumë mirë, por ka edhe gojdhëna që thuhet dhëndri apo nusja duhet njësoj si djali apo si vajza. Nuk e di një mendim tënde. Nuk ka dallim fëmijë bashkëshorti i fëmijës apo bashkëshorte e fëmijës. Por realiteti po tregon të kundërtën. Dhe ka raste të tilla që po trajtohen gjerësisht shoqërinë tonë dhe të cilat kërkojnë në një trajtim jo vetëm juridik, sepse juridik në legjislacion si fëmia për përjashtuar fëmijën, të rit njeriu trajtohet njëjtë, duke përfshirë edhe moshën e tretë, sepse jemi sot të rinj, por nesër do jemi ne mosha e tretë. Se çfarë ligji ka parashikuar ashtu si prindi ka detyrime për fëmijën në kjo pasaj ngjelet në ndërgjegjen e fëmijës që ky prind porrit nga njëri prind, atëherë detyrimi ushqimor deri në moshën 18 apo kjo ngjelet në ndërgjegjen e fëmijës. Po. Do ishte ligji parashikon që edhe prindrit fëmijët ndëshkohen kur prindrit janë në moshën e tretë dhe fëmijët nuk kujdesen apo jo. Ligji kjo, ligji së fundmi zhvilluar me ligjet e këtyre. Së fundmi po, me së fundmi. Megjithatë, nuk i shikojmë të aplikuara shpesh. Nuk i shohim, nuk i shohim jo, jo më kot legjislatori nuk merret me këtë pjesë sepse është humane që ose nuk konsiderohet e tillë që ti ta marrësh për ta bësh çështje kaq madhore mirëmbajtjen e prindrit tënd. Mirëmbajtja e prindrit. Mirëmbajtja e prindrit nga fëmia nuk është një kush, edukate procesave gjyqësore thoni. Ju duhet ma thuaj ligji që ti kujdesu për prindrin tënd në një moshë të tretë. Kjo është në ndërgjegjen e çdo fëmie. Megjithatë duhen thyer këto tabu dhe duhen kthyer edhe në procese të rregullta gjyqësore ashtu siç po ndodh edhe kujdestaria e fëmijëve kur në moshë të mitur kur ka nevojë nga prindrit të cilët mund të jenë divorcuar me njëri tjetrin. Në vendin tonë nuk është njohur, por tashmë është futur edhe nocioni kujdestarit për të moshuarit. Po. Do flasim për kujdestarin dhe për këtë nocion vetëm pas pak, sepse në krahun tënd do të jetë Alborena Ylviu, psikologja jonë. Përshëndetje Alboren, mirë se erdhe në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Faleminderit shumë. Ndërkohë dham dy anët e medaljes se si flet shoqëria shqiptare në lidhje me këtë marrëdhënie shumë të ndërlikuar ndonjëherë, se flasim për konfliktin midis brezave dhe në fakt prindi me fëmijën kanë konflikte për shkak të brezit apo të ndryshimit të brezave, por edhe të mentaliteteve, ndërkohë që po kaq problematike është kjo marrëdhënie, shumë përfolur midis vjerrës dhe nusës apo vjerrës edhe dhëndrit. Por shpeshherë populli thotë që dhëndri dhe nusja duhen njësoj si fëmijët e tu. Është pak hipokrite kjo shprehje? Kur realiteti flet ndryshe? Në fakt sot është një lloj hipokrizie. Nuk mund të them që është një lloj hipokrizie, sepse pak a shumë të moshuarit dhe stilit të jetuarit, pak a shumë lidhet me traditën që kanë shqiptarët. Domethënë të mbash dhe të dua shumë prindrit. Gjithashtu dhe virin dhe virën që pak a shumë i njërit apo i tjetrit partner janë prindër dhe ata. Dhe siç i kanë rritur fëmijët, gëzojnë të drejtën e tyre stilit të prindërimit dhe gjithashtu po të kujdesit për më pas në vitet e pleqërisë apo atë moshën e tretë ose geriatria, pak a shumë që ka të bëjë me mënyrën e të jetuarit të moshës nga 60-65 mbas pensionimit dhe tutja. Për sa i përket debatit social, do të thoja, për moshimin, të moshuarit, stilin e tyre në raport me shoqërinë dhe me familjen, ne mund të themi kanë ndryshuar. Ka ndryshuar për arsye sepse tani kemi ato shinat e modernizimit, do thonim, që ka të bëjë me vështirësinë që i lidhin të rinjt me jetesën dhe me mënyrën e bashkëpunimit më tej me prindrit. Kjo sot po bëhet po gjen pak vështirësi dhe është një problem i madh për sa i përket të bashkëtesës dhe të qëndrimit brenda familjes, në një familje më të madhe, më tradicionale dhe siç duan prindrit apo gjyshërit tan. Megjithatë, kjo zonjë 78 vjeçare, nëna e 5 fëmijëve nuk e meriton që ditën e sotme të bëhet objekt diskutimi në një studio televizive me dëshirën e saj, me dëshirën e vajzës e cila e ka pleqëruar për 9 muaj, por që
tashmë është kthyer në mollë sherri midis dhëndrit edhe vajzës, sepse zotria ka pamundësi financiare, edhe pse vjera e tij merr një pension pleqërie prej 7400 lekësh, ai e ka të pamundur të bashkëtojë me të, por që nga ana tjetër bashortes i vjen keq sepse ka nën dhe ka dhe ajo detyrimin e saj. Ndërkohë flasim edhe për tre djem të tjerë dhe për një vajzë. Një vajzë e cila absolutisht nuk ka kushtet. Po, do flasim edhe për vajzën tjetër, por edhe për tre djem. Po, fjala është për ty tani. Duke vazhduar emisionin, ju falenderoj të njëjtë. Ndërhyrja është kjo. Ka qenë një keqkuptim aty në numër. Po? Sepse na dëgjojnë të gjithë ata fëmijët e vjerës, kunetet e kunatat e mia janë 6 fëmijë. Janë 6 fëmijë. 3 çupa, 3 djem. 3 djem dhe 3 vajza. Çupe madhe, vajze madhe. Nuk ka marrë pjesë në mëngjesin në darkë të kësaj historie. Po pse? Në lidhje me temën. Sepse se vajzat nuk duhet përjashtohen nga përkujdesi për nënën. Po patjetër, është kur vetë nëna te fëmia nuk e thot në fëmia del jashtë. Asnjëherë, si nuk presot edhe i me shoqe. Problematika që unë kunetërve, që u takon. Po pse i drejtohesh vetëm kunetërve? Vetëm ndjenjve të vjerës tonë? Sepse ata e ka një detyrë madhore, pas atyre vinë vajzat. Janë ndjemt në familje me mendimin tim. Momental, pas atyre janë vajzat. Mirë. Përpara se dalim tek problematika, mund të më rrëfesh pak për jetën e vjerës tuaj? Kush është ajo, nga vjen? Dhe përpara 8 vitesh ka humbur bashortin, thatë? 8 vjetësh. 8 vjet përpara, po. 8 vjet. Në kohën që kishte bashortin, unë po bëj 17 vjet i martuar, e vajzë natyre. Dhe në kohën që ishte gjallë, te kia qënë, i shoqin, jetonin mirë. Sepse te kiu kishte një rrog për në fshat ishte maksimale. Kishte punuar intelektual, i fermier dhe kishte qenë edhe në emigracion. Merte një buqet në Gjermani, në Gjermania, edhe kishte ekonomi të mjaftueshme për të jetuar. Në atë kohë ai jetonte me djalin e vogël. Po. Në fshat. Ku krijoi familjen që shtoi 6 fëmijë. Djali i madh që jeton në Këlcyr, Petriti, u larguan nga fshati, sepse u punësuan në fabrikën e qimendo të tullave në Këlcyr. Pasi u sistemua atje, e mori prindrit me dëshirën e tia në Këlcyr. Dhe i ka mbajtur të dy për 50 vjetë. Atje. Këto 50 vjet, ata ishin në gjendet lëvizni, në ana fizike. Po. Dhe vinin ku të djali, ku të qupa, po ati arrinin. Po mos e shtjelluar shumë, në 2008-ën, vdiq, vjerë të kju, dhe ime vjerë prap lëvizet e fëmijit. Po. Mirë për na pensioni që merte 370 apo 420 lekë të vjeta, burrë e grua, ajo arriti me pensionin në të shoqit 63 në të kohë, sot 7400 lekë, 74000. Filloj të largohesh nga fëmija, nga Petriti, duke mos pasurat e ekonomi të mjaftueshme, Petriti thoshte të rritë e djali dytë, sepse ka më shumë ekonomi. Po. Ose të rrej atje ku krijoj familje, në fshat e... Pra, përsa ko, zonja Salushe kishte bashkëtin e ndjerë gjanë dhe të ardhurat e qiftit... Nuk kishte asnjë lloj problemi. Nuk kishte asnjë lloj problemi. Asnjë lloj. Ju thoni që pensioni ullët i zonja Salushe ka bërë që djemt... Po. Se po më përjashton në vajzat, se duhet flasim edhe për vajzat, për vetëse për djemt. Edhe vajzat, biles unë... Vazhdoj me djemt, pas taj flasim edhe për vajzat, po. Ndërkohë, kur mbeti i vetme me këto 74000 lekë të vjetra, të tre djemt filluan... Po, filluan të mos e trajtonin... Ja hidhin topin njëri tjetrit. Të umbjisnin emrin nen. Po. Do thënë, ata vunë ekonomin para emrit nen. Djali mesëm, që gjendet mirë ekonomikisht, ndoshta edhe në zanati, po. Se punon,
nuk ka kushte që të merret me, si mund të them, që të krijojë atë mentalitetin negativ të fshatarët, sepse do qytetar. Më kupto si mund të shprej këtë lloj mentaliteti. Nuk do që të merret me të larë fustanin e semës, nusja. A, ashtu. Këtu, me kaq, më merë mendja se nuk do nusja në Shkoqër. Që të mbaj vjerën atje, sepse u bë me dëndurë dhe më gjen vjerën brenda. E dyta. I vogli, që jeton në fshat, nuk shkonte nusja prap, por nuk e ka taft nusën. Na, jo në ana psikologjike, po edhe kushta i vogli nuk ka. Në fshat ku i ka len, të edhe një la shtëpi me qatime, të rasa. Djali i vogli jeton pikërisht në shtëpinë e prindërve. Jeton të shtëpi që i krijoi i ndjeri te ki. Pastaj, duke dal në ata, duke u zënë me nusën e dytë, duke u zënë me djalin e madh, duke u zënë me ata, u përplas në mars të vitit kaluar. Erdhi aty, thash, edhe sot që gjendem këtu, ndje vetë ngusht, sepse në sajt të asaj, atyre prinderve të gruas, dhe në sajt të atyre të mive që janë bërë të ndjerë, gjendem unë me familje të mirë, që kam krijuar familje. Dhe nuk i them do të gruas që mos mbaj maman të ende se ajo mbajti timen për 17 vjetë. 17 vjetë ka pleqëruar në nënë tënde bashkëshorti, apo jo? Po, po, ajo po bën 2 vjetë që ka lënë. 15 me 16. Tani, kur ajo po bën 9 muaj me vjerë, si mund të them gruas unë që mos mbajti kur mbajti në nënë time, kur ajo e ka të sajnë, nuk munden. Mirë po ekonomia që unë duhet të trajtoje atë ngjarje në vjerës para ekonomistime, para ngjarje stime, që janë paraqitur në këtë emision, është me e trishtus me timja, kur unë marrë një invaliditet, grupi dytë, me 22.000 lek të vjetër, me gjithë kombesime që janë berë, ose 33.5 lek të vjetër, themeltari, si mund të mbaju një pleqëri, ku gruan e kam pa punë, ku fëmijët i kam shkollë, e kam të sëmur me gjendra, edhe të mbajun, kjo më ka sjell mua, jo se duat të nxjerrun vjerën në shtëpi. Plus që kunetërve që erdha sot këtu, ju e keni të pamundur t'i bëni shërbimin dhe ta mbani në banesë vjerën, se vjera e ka një pension të saj. E ka një pension, po pavarësisht se mund t'jen pak dhe të duken pak, por ajo ka pensionin e saj. Po ekonomikisht. Po edhe në ana familjare aty kushte që më rrethojnë, mirë do ishte të kishte një gazetar që ta filmonte. Po, ndërkohë mund të na i thoni kushtet si i keni. Po. Shtëpi me qati, më pikojnë, me soleti kam, edhe ato i kam të dhuruara në vlaj, sepse vetë ekonomikisht, po them, nuk ka mundësi, nuk mund të mbajt një familje me 20.000 lek të vjetra, kur thesi mjëllit bëjnë 28, edhe nuk do të lafos për ekonomit e mija, të lutëm të mbaroj. Pra, banesa është e amortizuar, ku vjera nuk mund të jetoj dot me ju, apo jo? Po, unë e kam të detyruar të jetoj. Sepse aty s'kam ku vetë. Pra ju po vuani vetë familjarisht, nuk ka pse vuani edhe vjera juaj në atë kushte. S'ka pse vuani edhe ajo. Një, e dyta. Gjesa ka djemt. Këtu përmbajmë unë që ata nuk i dolen zotë asë njeri dhe ma kanë zje vjerën që unë sot ma vjenë tërtë në këtë sot dytë të zëngojshë. Ndërko, do doja të flisja pak edhe për ty vajzat e tjera. Sepse detyrimi nuk është vetëm ndaj djemve, detyrimi është ndaj gjithë fëmijëve. Dhe nuk duhet bërë kjo ndarje midis fëmijës femër apo fëmijës mashkull. Ne vërtet do t'i telefonojmë kunetrit e tu dhe ndoshta të gjejmë një zgjidhje, por në të kundër do t'i bëjmë thirrje autoriteteve shtetërore për ta marrë dhe për ta streguar në një shtëpi të moshuarësh vjerën tuaj, por gjithsesi dua të ndaloj këto dy vajzat e tjera. Si është gjendja e këtyre dy vajzave? Edhe ato nuk janë në gjendje të mbajnë nënën e tyre? Unë jam i detyruar të flasë në emision, sepse ndaj kam ardhur të sjaroj diçka. Mirë po,
edhe si kur të më jepë është lejë për mos folën, do të kishe këtë mundësi, sepse vajza e dytë, Saltiana, është edhe vetë me raport mjekësor psikolog, edhe vajzën e saj. Pra njëra nga vajzat vua nga shëndeti mendor së bashku me fëmijët? Po. Pra nuk është në gjendje të kontrollojë veten e saj dhe jo nënën? Qupe madhe ka dalë jashtë liste kur tha sepse nuk ka marrë pjesë edhe ajo ekonomikisht dhe jeton në një fshat të me malijet. Dhe nuk është bërë pjesë marse. Thot vetëm ban dy ditë dhe nuk dua unë me nenën të verë në vend saj. Të dimt. Një që po e mbaj unë aty edhe nuk e nxjerr jashtë dhe kjo më ka shtyrë që vjerën unë nuk e lënë në rrugë, si që lënë familja. Po. Që do mundohem me gjitha institucionet si që herdat e ju, prapë do bëj përqapje. Po. Po më shumë se pajtë. Nuk e disa dakord është bashkëshortja juaj që nëna e saj të rehabilitohet në një shtëpi moshuarish? Në qoftë se nuk ka, ajo do që të reagojnë vëllezit. Në qoftë se nuk reagojnë vëllezit, s'ka ku vete edhe ajo. Dakord nuk është. Dakord. E biles, po të telefonos tani, bëva kiti këtë rend të fikët. Po, zoti Fluturim, ju tha që jeni 17 vite dhëndër në këtë familje, apo jo? Ndërkohë do doja një opinion tuaj, nësi keni njohur këtë familje, se pak më përpara tha që vajzën e kësaj familje jam krenar, që e kam bashorte, kam marrë një familje të nderuar dhe kam një familje të nderuar. Do doja të dija, si ka qenë atmosfera në këtë familje, kur ti ke vajtur për herë të parë dhëndër, dhe pse përfundoi kjo familje këtu ku jemi sot? Shiko, të më falni, po do të krijoj pak humor në studio, i thonë një këngë që zgjodha njerin. Edhe unë kjo u shtyta, mbles kam pasur motrën aty në atë lagje, në ana shëndetësore që fizike që unë kam pasur, janë vanuar në martesë. Dhe në bas të kushteve që më dollën aty në qytetë, se jetojnë patos, nuk do doja ta merr një më të aftë në vetja ime. Me gjitha të ajo se aftë prapo, e mora në fshati. Edhe zgjodha njerin. Që do të thotë, në këtë familje ka pasur probleme më herët? Pa tjetër. Ka ka shumë, po jo ka të seksuara. I ndjeri të ki, e kisha për zili që të më thoshin dhendri filanit. Qëfar nuk funksionon, si pas këndë vështrimit tuaj, tashmë, thashe dhe njerë, dhendri të bëhë ndo njerë edhe si djalë. Qëfar nuk funksionon në këtë familje? Dialogu. Dialogu, nuk kanë dialog? Ne. Dialogu ka lidhje edhe me marveshjen. Mi disë njerë tjeti si lezër, mi disë njerë tjeti me shoqërin që rrethojnë. Të edhe ne kishin të më njanuar shoqërin, ose mirësillin, në të tjerat. Të këj mesmi, unë për vete që jam këtu në studio, kam qenë i knaqur në gjitha. Në gjitha e familje kam qenë tepër i knaqur. Nuk më ka ofendua njëri, nuk më ka kthye kurrizi njëri, biles edhe zona që ishte zonja ime atje, prap krijuan, jam i knaqur. Pra ju jeni i knaqur duke qenë se jeni i jashtëm, por dhe i brëndshëm në një farë mënyre, keni shkuar mirë me gjithë pjesëtarët e familjes, por ato midis njëri tjetrit nuk kanë dialogun, thoni ju që mungon në këtë familje, por dialogu, komunikimi mungon në përgjithësi edhe në gjithë shoqërinë shqiptare. Por ndalojmë pak tek kjo nata e ndrimit të viteve, si është marrëdhënia e Salushës me fëmijët? A telefonojnë fëmijët nënën e tyre qoftë edhe për ta uruar për vitin e ri, për festa, për ditëlindje? Vetëm vajza e dytë, vetëm ajo ka komunikuar, edhe para në gjysmore komunikoj, edhe të tjerët komunikimi ka qenë minus, duke ditur që i me shoqe i morin telefon, ti qërtonte, të thosë ore merë nenën, se sësh Fluturimi këtu, mbëllë në telefonat. Plesë mos them që edhe tani që po komunikon bashkë, po falë, beva kishit mos i hapin telefonat. Ndërko nuk është këshu, sepse ne jemi lidhur me kunatin e madhë. I kemi marë simbas të radhës, kemi folur në fakt për zotin Petrit. E shë vetë një po,
apo është në linjë? Kemi dikon në linjë telefonike, zoti Petrit është në punë. Megjithatë, në lidhje të drejtë për të, po. Silvana është në lidhje të drejtë për drejtë. Është njësi. Është njësi që ka reaguar në mëngjesin dark. Po. Le ta mirëpresim Silvanën. Përshëndetje Silvana. Përshëndetje. Ndërkohë ju jeni vajza e Petritit. Petriti është djali i madh i zonjës Salushe, për cilën po flasim ditën e sotme në këtë studio, sepse ka mbritur burri hallës tënd dhe zoti Fluturim Dine dhe kërkon që vjera apo gjyshja juaj të rehabilitohet në një shtëpi të moshuarish. Por ai kërkon të bëjë thirrjen e fundit, babai tënd, por edhe dy xhaxhallarëve të tjerë. Nuk e di si është situata e dashur në familjen tuaj dhe përse gjyshja jeton tek halla dhe jo në familjen tuaj apo tek xhaxhallarët, ndoshta edhe tek hallat e tjera. Pikë të parë ju përshëndes për emisionin dhe do të më falni për mos komunikim të mirë, sepse dhe unë vetë posedoj në pozicionin e invalidës, edhe nuk e ndoshta nuk do kem në një komunikim të mirë. E falenderoj burin e hallës që shikoj atje. Pa ditje që sem bravo në të dyja medaljet. Të dyja medaljet, jo në një. Dhe unë po flas me emër të Petritit, sepse nuk po flas me emrin tim. Si ka qenë situata, unë dhe Fluturimi më duket se e kemi komunikuar, dhe unë personalisht si mbes, sepse unë nuk mund të komandoj as babin, as xhaxhajin, as Silanin, as sistemin, por unë si mbes më duket kontributin tim, ai sa kam pasur mundësi, ja kam ofruar që çfarëdo, në çfarëdo në situatë që të ndodhej, unë do ta mbështesja, pavarësisht se unë jam për të mbështetur vetë. Atëherë, Silvana, unë e kuptoj situatën tënde, ju e shpjeguat mjaft qartë. Në fakt, shumë besim burri e hallës, të cilën ti e përshëndete. Fluturimin mostoj që familja e Petritit e ka mbajtur Salushën në tek ju 5-6 vjetë, por e ka mbajtur plot 17 vjetë, se 8 vjetë ta që ka vdekur gjyshi, dhe 8 vjetë në pas, dhe më thëmë para 9 muajsh, dhe më thëmë pas ka vdekur gjyshi, gjyshi a i me ka qënë tek unë. Pra, ju e keni mbajtur gjyshen dhe gjyshen për 17 vite dhe jo për 4-5 vite, apo jo? 4 vjetë në pas vdekjes e gjyshit, ka qënë tek unë. Ju lutem regjia, kam një problem me lidhjen telefonike? Po, Silvana, të digjoj unë. Në bas vdekjes e gjyshit për para 8 vitesh, në mos gabaj... Dhe e para 9 muesh, a 7-8, nuk e disë si kam nëmëruar, gjyshja ime ka qënë tek unë. Dhe këse unë jam në vërtet në... Vetë me vështirësi ekonomike në familje, nuk kam e të të ndroj, nuk kam e të të ushqese, nuk kam të ardhër vetë, kem dhe situacion nuk kam, një vëllat jetër e kam të të mundet, me të mendore, të ndarë nga vajza, me një të një rrugës. Me këta të najë sakrifica unë e të mbajtu, por në qëpë se mua, dhe Gjallardo, se Halo, dhe se njënë sërë që tjetër, për dhe që ola kam parashtruar të gjitha mundësit, nuk unë kam bërtetur, se këta mbajtë e tre disa lushet, për dhe që i zëmë, se e të nënë, ku nuk ka të të jafi për darë. Me gjitha të unë do doja të vazhdonim këtë komunikim së bashku, ndoshta pa mundësia juaj ekonomike, ju pas keni sakrifikuar shumë, Silvan, ju në fakt jeni mbes. Ja me nga në punë, të këtë nga unë një 70 vjetë, që në këturën do të fëtotin. Me gjitha të, do shkoputemi për një apsir publicitare, sepse me sa duket kemi probleme dhe me digjimin këtu në studio, të regulojme dhe lidhjen telefonike me ju për ta digjuar i gjithë paneli, por edhe burri hallës tuaj, më qartë atë që ju po shpjegoni më qartë edhe për publikun që ne ta bëjmë në formë bashk bisedimi, pyetje dhe përgjigje. Ndjekim pak publicitet, rikthejmë pas pak. Temi jemi rikthyer përsëri në transmetim të Drejt për Drejt në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Po flasim për jetën e një 78 vjeçare e cila prej 9 muash jeton në shtëpinë e dhëndrit. Dhëndri i cili ka mbritur në këtë studio dhe kërkon rehabilitimin e vjerrës së tij tashmë në një shtëpi të moshuarish, mbasi 6 fëmijët e zonjës nuk përgjigjen për nënën e tyre. Ajo merr një pension prej 74.000 lekësh të vjetër, ndërkohë që janë të pamjaftueshme, thonë të gjithë fëmijët që pjesa më e madhe e fëmijëve të zonjës, me sa duket pas kanë probleme ekonomike dhe jo vetëm. Ndërkohë që në pjesën e parë kemi mbyllur me një lidhje të drejtë për drejtë telefonike, në fakt kemi telefonuar Petritin, djalin e madh të zonjës, për të kuptuar pak më tepër për jetën e Petritit dhe pse kohët e fundit zonja nuk jeton më tek Petriti, se Petriti ka qenë djali që është përkujdesur për të dy prindrit.
por përpara 8 vitesh ka ndruar jetë bashorti i zonjës Salushe dhe babai Petritit. Ndërkohë që në emër të Petritit po flet Silvana, mbesa e zonjës Salushe, ndërkohë që po tregon rrethanat e saj familjare të babait, por edhe të gjyshërve se si ka jetuar për të kushteve ekonomike në këtë familje gjyshi me gjyshen për 17 vite rresht dhe çfarë ka ndodhur këto 9 muaj të fundit. E përshëndesim edhe njëherë Silvanën. Silvana, përshëndetje. Përshëndetje, dash. Atëherë, gjatë hapësirës publicitare, besoj se kemi reflektuar, tashmë jemi së bashku për dëgjuar diçka më tepër nga pretendimet tuaja. Por pyetja e parë që unë dua të bëj është pikërisht, nëse ju e keni telefonuar gjyshen tuaj për vitin e ri për t'ia uruar? Nuk e kam telefonuar, sepse po të them të vërtetën kam qenë revoltuar për një arsye, sepse kam telefonuar bujnë halës. Dhe gjatë gjithë kohës që kam pyetur ku është nëna, më ka thënë gjithmonë në azile, në Gjirokastër. Dhe unë kam shkuar atje, jo më tepër se 3 herë dhe nuk e kam gjetur. Dhe duke qenë që unë kam respekt për burrin e halës. Por duke qenë që ai mua më ka gënyer në kuptimin e mirësisë, pa në kuptimin e tërësot, halli ti nuk e di se ku, unë kam qenë revoltuar dhe nuk kam dashur të uroj askënd, sepse dhe gjyshen time. Po, Silvana, përse u nga për telefonin për para 9 muajsh gjyshja juaj? Kush ishte kompromisi me xhaxhallarët apo edhe me halla tuaja dhe pse nuk u zbatua asnjëherë ky kompromis? Kompromisi me xhaxhallarëve dhe hallave të mi nuk ka qenë asnjëherë, sepse unë kam bërë gjyshen me sakrificat e mia të familjes dhe me presionin që ajo ka pasur. Kështu që përkaje nga xhaxhallarët dhe nga halla, nga ana ekonomike në familjen time nuk ka pasur, për vetëm një herë kur vinin. Por kohët e fundit ju keni hedhur një alternativ që nuk po zbatohet, apo jo? E kam hedhur dhe asë heri se ka zbatuar. E mi pra të vlasin pak për këtë alternativ që ti ke ofruar ndaj xhaxhallarëve, ti ke kërkuar për çdo fëmijë të zonjës Salushe 30.000 lekë të vjetra. Po, dhe asë heri së përgjigj, ose kam ofruar edhe të mundësi që të mbajnim periudën e vitit nga 4, në me të nga 4 muaj që cili. Kapre me atë për alternativë së përgjith. Kam ofruar alternativë në që ti meni një zonë me qira. Dhe një zonë në të shqyrë, se dhe unë mund të vetën në gjyro kasë, përshma mund të shërbej. Po. Se janë vetë gjyshën njeriu. Po. Në shqyrë, se nuk të shqyrë në njeriu, një sa e gazë matë, ka që ta mund të shërbej, asë njeri si i kam shërbjër gjithë këto vite. Me sakrifizat dhe mija, sepse nuk është e lesë në bashkë të moshuar. Po. Asë në këtë mënyrë s'më përgjith. Kështu që unë nuk kam që të presë, dhe ke fundit unë jam vajzë, jam besa e familjes, nuk jam asë kërë familjare. Silvana, kush janë personat që e fynë në kompromisin? Pra, ju keni ofruar alternativa të cilat kundërshtohen nga kush? E dashur, nga kush kundërshtohen? Nga të dy të gjallarët e mi. Nga të gjithë të gjallarët. Nga të dy të gjallarët e mi. Kuptoj. Ndërkohë ju jeni dakord që gjyshja të shkojë në shtëpinë të moshuarve në Gjirokastër? Sepse do kërkojmë ndihmën e këtij institucioni. Jam dakord që gjyshja të qëndrojë atje ku ka më shumë mundësi. Është shkëputur kjo lidhje telefonike, shpresojmë ta kemi Silvanën, por tashmë më duhet të lidhem dhe me dy djemtë të tjerë. Nuk e di zoti fluturim për çfarë nuk ishte dakord me komentin e Silvanës. Me komentin e Silvanës, si ishte dakord me atë që tha për azile. Me vendimin që është marrë dhe gjendën dokumentat në azilet e Gjirokastës, u kam thënë fëmijëve që gjeni nenën tuaj, gjendet atje. Kjo ishte një lloj akmarrje, se unë nuk e linja nenën në azile pa u aprovuar dokumentat. Apo ta linja rrugëve të Gjirokastës. E mora nenën. Ke ardhur ditën e sotme, jo vetëm për rehabilitimin në shpinën të moshuarve, si alternativa e fundit, por për të përballur me kunetrit e tu. Me djemë të zonjës Salushe dhe jam me zotin Afrim. Djali i dytë e përshëndes drejt për së drejti nga kjo studio, përshëndetje zotin Afrim. Po. Zotin Afrim, përshëndetje. Po, sëllam. Jemi ditën e sot me së bashku duke folur për nënën tuaj dhe në fakt denoncimin pranë kësaj studio e ka bërë dhëndri juaj, zotin Fluturim Dina. Ai prej 9 muajsh po mban nënën tuaj dhe ndërkohë kërkon një kompromis të përbashkët, sepse ai është nëna e 6 fëmijëve dhe gjithë secili prej jush keni të drejta dhe detyrime ndaj zonjës. Nuk e di si është situata në familjen tuaj dhe për a jeni i gatshëm të kujdeseni për nënën tuaj, sepse tashmë edhe ligji e njeh që për moshën e tretë fëmijët duhet të kenë detyrime për prindrit. Dëgjoj tani. Po.
Unë në nëntime kam patur këtu, kam patur 3 muaj, pastaj më ka ikur, ka ikur e ka vetë dhëmëri. Tani, plaka ime do më shumë qupa se sa do dhjem. Në fakt, ju keni mbajtur 3 muaj, thoni? Po, pas 3 muaj ka vetë dhëmëri. Më ka ikur pa lejnë edhe kam kërkuar të dy njën, pastaj këta së më tregoni se u kishë kjo vajtur. Edhe tani e kam ma për dhëta i për këtë punë që dhëta i të mbajtë. Ka të plaka atje. Tani, po të fërkojnë ata që hajde lutje të uvim të plaka të Tirani, të luta ku ka vajtë, unë s'kam patur faj. Zotë Jafrim, pra ditën e sotme në qofë se nëna juaj do kthehej në familjen tuaj, ju jeni gatshëm, ta mbani nënën tuaj, apo jo? Është nëna që ju ka ikur nga shtëpia. Kshu po deklaroni? Unë për nënën time s'kam patur në ndarkim. Nënën time e ka patur i vogli, me dokumenta me tëra. Unë, kur kam bërë ndarje nga plaka, unë kam përfituar asë një gjëna, asë nga plejta sa nga tërë. Pra, zote Afrim, ju thoni që është përgjësia e djalit të vogël dhe nuk po e kuptoj pikërisht ato që thatë pak më përpara, unë e kam bajtur 3 muaj nënën, pra një djal, ju të paktën me sa di unë, jeni dhe në kushtet mira ekonomike, mund të mbani për gjithë jetën nënën tuaj, aq më tepër që ajo ka një pension pleqërie, por në qoftë se ju nuk keni kushtet e duhura, qoftë ato emocionale, qoftë edhe ato ekonomike, mund të mos e mbani nënën tuaj, vetëm duhet ta deklaroni dhe mos të hidhni përgjegjësinë tek vllai i vogël. Pse nuk e mbajnë dy vëllezrit e tjerë? Vëllezrit e tjerë? Po, edhe i madhi dhe i vogli, dhe Petriti dhe Plumbi. Pse nuk e mbajnë sipas jush? Gjigjo tani. Po. Kur kletë kanë qenë në gjendje, plako im ka qenë i fermire, ka qenë me... Me të ardha të mira, kur qenë e të vogël, edhe i vogël në basë 7 vjetë apo 10 sa ka majtur, dorë në nazë, na nuk e disi si qenë punë, edhe e mërë i dyti, e mërë i treti, i mërë i madhi. Ju lutem regjia, kam probleme me lidhjen telefonike dhe me zotin Afrim, duhet të jemi më të kujdesshëm në fakt, sepse më duhet të kemë të lidhje korrekte për t'i bërë dhe pyetje të duhura zotit Afrim. Zotit Afrim, më dëgjon? Po. Pra ju pretendoni se dy vëllezrit e tjerë, për çfarë arsye nuk e mbajnë nënën tuaj? Nuk, tani se mbajnë se nuk ka të ardhra. Unë s'kam përve të ardhra dhe të mbajnë në të plakën. Unë jam pa si të ardhra, pa si një gje, pa asë një gje për gje. Pra dhe ju përjashtoni veten tuaj dhe jeni pa të ardhura ekonomike, thoni ju. Po, mi mësi ka mundësi o zotë Afrim, sepse një gjë nuk kuptoj. Zonja ka pension pleqërie, ka që të vështire keni ju 6 fëmijë të bëjni bashkë? Sepse, me sa tha Silvana mbesa juaj, ju ka dhënë disa alternativa. Gjithse cili prej jush, 30.000 lekë të vjetra në muaj nuk i ka asgjë për nënën. Nëna nuk mund të endet nga një fëmijë tek tjetri. Me gjitha të është një tjetër alternativ që po ju jep për sëri Silvana, mbesa juaj. 4 muaj të rritë e këse cili fëmijë. Në qofë se nëna, të okej ditën e sotme në shtëpinë tënde Afrime, merë nënën apo jo? Unë nuk kam asë dhëmë që të majnë, nënja da një dhëmë, unë gjitha ma kam tëra. Kam fëmijën, kam të mërtuar, nuk kam këtërin e fëmija, ma ashtë kushte kam, s'kam kushte. Me gjitha të nëna nuk besoj të doj një lukë s'ka ishtë masë si që thoni ju të ketë një dhëmë, nëna mund të rri shumë mirë aty ku rrini dhe ju. Ku të rio e ti, më tërë, unë kam zoma, unë të zoma i kam, i ka shteti, si kam fare unë në ngarkim, zoma. Vjenë njëse në njëse e ti, në të bashkë i fare. Po që rëndë si ka, në këto zoma që i përkasin shteti, thoni ju, përsa ko që ndroni vetë, që ndroj dhe nëna juaj? Nuk kam kushte më e ti, ba, mire këti, fëmija janë të rritur, janë duan, edhe fëmija kushte. Vetëm me ndonë një ditë, zote Afrim, se shumë shpejt do të vi edhe moshaj nënës tuaj dhe në qofë se fëmija do silën në këto mënyrë për ju, do të akuptosh një ditë në moshën e nënës se saj vështirë është të gjendësh dhe të bredësh nga një fëmijë në tjetëri. Unë jam vetë, dhe 62 vjetë jam bërë më keqë në nënëve. Mirë, një informacion tjetër që më kam britur mua në studion e emisionit me zemër të hapur është që ju nuk keni shkëmbyer asurimin e vitit të ri. Pse keni bërë këtë, zotë Afrim? Nuk i keni bërë asurimin e vitit të ri dhe përse jeni sjellë kështu me nënën tuaj? Po nuk u kam marrë njëri, s'kam asu. Po nëna 78 vjeçare pret të telefonoj dhe të thotë gëzuar bir. Nuk je ti në gjendje 62 vjeç të marrësh nënën tënde dhe t'i thuash gëzuar vitin e ri?
Por në gjendje jam, në krenësës jam, nuk kam, unë s'kam bërë pritje asë për një asë njët. Pra nuk e uruar asë kënd, por në këtë botë ku ju kujtohu që ke dhe një nëndë dhe që duhet bësh këtë urim? E, po në në litëri me një nëndë, mos të bërë sa në këti. I qanë shpirti, afrim, nëna do shkojnë nga një fëmi në tek tjetëri, sepse i do të gjithë njësoj. Nëna i do të gjithë fëmi jëtë njësoj. Po, atje është puna, se nëna është nëmë, në do njëri, të i rritë njëri. Deni të njëri, të njëri do të njëri. Nëna, zonja Salushet, pak të mua personalisht, më ka thënë që më shumë du afrimin. Pse nuk e mba në nëna? Do afrimin, po me se do afrimin, do me kësot e di Përse me ndonë se nëna jote nuk të do? Nuk e di, ajo e di, të pse. Me gjitha to, unë besoj se ka mërirat të vjetrat të cilat nuk duham të zbulojmë absolutisht ditën e sotme në këtë studio. Ajo që na intereson më tepër në këto temperaturat të ulta, në kushtet që ka dhëndri juaj fluturimi, nëna të vazhdoj që ndroj në atë banes, ndërkohë që a do t'jeni dakord ditën e sotme në qofë se stafi emisionit me zemër të hapur, do bëjnë negociatat për ta rehabilituar zonjën në një shtëpi të moshuarish? Jeni dakord që nëna juaj të shkojnë azil? Nëna ime ka plakun atje ku ka jetuar plaku, atje të zërë nëna ime. Pra ju deklaroni që të shkoj në përmet, në një fshat të përmetit, ande nga është origina juaj afrim, aty ku ka jetuar me babajnë juaj. Pra, nga Petriti ke afrimit, tashmë po shkojmë tek djali tjetër, tek djali më i vogël, i cili ka dhe kushtet më të vështira ekonomike, a i jeton në suk të përmetit, do lidhemi pas pak me të. Afrim, besoj se kjo telefonat të shërbej që ditën e sotme, të mendosh më gjatë në lidhje me marrëdhënien me nënën tënde, të bisedosh me vëllezrit e tu, me motrat e tua, ndoshta edhe me familjen tënde, me bashortën dhe me fëmijët, dhe pse jo një ditë të rikthesh me mendime të tjera që nëna duhet të jetojë me secilin prej jush. Faleminderit edhe një herë për këtë lidhje telefonike. Faleminderit. Faleminderit. E pa kuptueshme situata në fakt që nëna është bërë objekt bisede ditën e sotme nga njëri fëmijë ke tjetri, jemi përqendruar kryesisht tek djemt. Unë e kam dëgjuar Silvanën, do doja në fakt të dëgjoja Petritin, por Silvana i dha alternativat e saj, alternativat të cilat i përkras... Shme sakt Silvana, shme sakt Silvana, shme sakt Silvana, dhe përgjigje. Afrimi pa kuptueshëm. Duke ditë, afrimi është më... A ka pas mërira në këtë familje? Po, jo, mund të mos i themi ditë në sotë. Me mira dhe ishte të më thasë, ekonomia ka qenë një që mos shërri. Ekonomia? Ekonomia ka bërë... Po mirë, më nëna ka një pension, të nuk arrit të kuptoj. Edhe marveshja, me njëre tjetën ka qenë jashtë loje. Marveshja, se po patë marveshja me një medikë, mjafton të bëhet shok në punë dhe puna mbaron. Më me di që 74.000 lek të vjetra janë shumë pak për nënën, por duke menduar që ka familje me 5 apo më shumë pjesarë, të cilët jetojnë vetëm mendimin ekonomike që është prej 29.000 apo 39.000 lekë të vjetra, nuk e kuptoj se këta djem kërkojnë një pension akoma dhe më të madh për nënën. Pse nuk bëhen të gjithë bashkë, ashtu si dha alternativa dhe Silvana? Këtë do doja të ta pyes një zotin afrim, kunatin tim, që si ka mundësi që e mban kunatin jot, fluturimi me kaq pension, dhe nuk e mundësi të mbasti. Kaq. Pastaj, do mjaftonte ose pyetja që unë kërkoj të këta kunetit dhe më shkurt fare, duan këta djem të mbaj nenen apo të verë në shpinët moshuarve. Në fakt, kemi pyetur Silvanën, në emër të Petritit, kemi pyetur Afrimin në emër të... Afrimin nuk tha po ose jo, Afrimin ja hodhi topin Petritit, të verë atje ku ka qenë. Jo, ja hodhi plumbit, të verë në sukë. Por Plumbi e mbylli numrin e tij të telefonit, me sa duket po ndiqemi, dhe Plumbi bëri zgjidhjen e tij tashmë, duke i fikur numrin e telefonit. Nuk do kishe marrë në një përgjigje që... Me gjitha të shumë e paqartë është edhe raporti me vajzën e madhe, sepse në fakt ju kur keni denoncuar këtë, vajzën e madhe ma ke përjashtuar, dhe ne dinim që zonja Salushe është nëna e 5 fëmijëve, jo 6 fëmijëve. Pse ma përjashtove pikërish vajzën e madhe, sepse zërin e saj doja ta kisha në këtë studi. E shkeq kuptim dhe nuk i kam numrin qupës madhe. Si është marrëdhënia e saj? Unë si fluturim, me të gjithë kunetit, u kam vajtur shpi më shpi. Kam në datë 27-28 gusht, që kam vajtur të kishtë një 2 muaj pension,
mora edhe gruan edhe vjerën, duke shpenzuar pensionin për dokumentat e saj, edhe të ballafaqohesh me fëmijët, vajta në fshat, atje ku mbyll telefoni. Po. Denda atje, mora kunatin e vogël, në dark më thosë se do vi të komunikoj me kunatin e madh. Atje. Alternativa ime që kërkoj atje atë që po kërkon ti sot. Ti bënja tre vlezër, të bini një konkluzion të mirë, pa? Që kush e qysh do të mbanin, që të mos i besin dokumentat për nazil, pa? Në spinet mosuarve. Në dark më thosë se po i vogli, në mëngjes më thosë se i gvetëm. Dhe vinja vetëm na fshati, se edhe aty është këtë kuptim, komuna Suk, fshati Zhepov. Pa. Mirë, tashmë një bashkëshatar të zonjës Salushe, kemi drejt për së drejti në lidhje telefonike, marim mendimin edhe të personave të cilët e njohin zonjën, por edhe familjarët e saj, sidomos fëmijët. Alo, përshëndetje? Përshëndetje. Po, zotri, ju dëgjoj. Quhem Sokol Lako, pa? Jam nga fshati Shelç, pa? Jam bashkëshatar, edhe njoh zonjën Salushe, pa? Edhe zotin Teki, Ramet Pas, që ka vdekur. Pa. Ajo është një zonjë nderuar, dhe është gjunaf për ata çuna që nuk e mbajnë. Ndërkohë që zonja është e nderuar për shkak edhe të moshës edhe të historisë së saj familjare, megjithatë ju flisni fjalë të mira për zonjën dhe për bashortin e ndjer. Po diem si jeni ju aty si bashkëtar? Edhe diem ka qenë punëtor, po nuk e di tani pse me këto kushte dhe talentën e tyre që të vuaj kaq shumë. Unë jam i gatshëm që të ofroj atë 30.000 lekshin. Për një muaj, jo se jam në një, po më vjen shumë keq për ata çuna që lënë atë në nazhu. Besoj se ky është një mesazh i mirë për djem, të cilët po na ndjekin drejt për së drejti, por gjithë fëmijët e zonjës Salushe. Unë njoh se jam rritur aty dhe burrin e zonjës e kam pasur doktor, ka qenë doktor i ndjer. Edhe e konsideroj shumë, është një familje shumë e mirë. Faleminderit edhe një herë zoti Sokol, faleminderit edhe për ndihmën e drejtë për drejt, vet ofrohesh për shkak të opinionit të mirë që ka zonja Salushe dhe bashorti i saj i ndjer. Tashmë ofron 30.000 lekë të vjetra për të sensibilizuar djemt, por edhe vajzat, të cilat duhet të kujdesen të gjithë fëmijët në përgjithësi për nënën. Ndërkohë që ne kemi bërë një lidhje të drejtë për drejtë telefonike me zonjën Marieta, bashorten e zotit të fluturim që kam në këtë studio, për dëgjuar dhe opinionin e saj. Njëra nga vajzat vuan nga shëndeti mendor, ndërsa me një vajzën e madhe të zonjës Salushe nuk kemi asnjë lloj kontakti telefonik. Shpresoj të na ndihmojë Marieta me një kontakt dhe të pyesim të gjithë fëmijët se çfarë duhet të bëhet me nënën e tyre. Nëse ne ditën e sotme kërkojmë ndihmën e institucioneve shtetërore, shërbimit social shtetëror, riabilitimin në shtëpinë të moshuarve në Gjirokastër. Përshëndetje Marieta. Përshëndetje. Na ke ndjekur sot apo jo? Po. Tha dhe bashorti yt që je duke lutuar në fakt, ai të njeh më mirë se kushdo, megjithatë të diskutohet ka gjatë historia e nënës tënde në këtë studio duke u ballafaquar me vëllezrit e tu, me ty vetë personalisht, me bashortin tënd, me mbesën tënde dhe që tek e fundit askush nuk po gjejm një kompromis të përbashkët që nëna të mos përfundojë në azil, gjithsesi kjo do jetë alternativa e fundit e jona, apo jo? Po. E ketë pamundur ta mbash nënën në ato kushte ku jeton, apo jo? Po, e pamundur jam, po edhe ajo që ne nuk mund të ndjen as pia se e kam 9 muaj e së muresht, më ato më bëjton në azil. E kam shumë e ak, e së të flotë e paralizuar, që që mbaj, e të keqë me ato kushtë që kam këtu. Po, Marita, përse vlezrit e tu, të paktën me njërin, me afrimin, që fola dhe që ka kushtet më të mira ekonomike, a ju shfajsua duke thënë që nuk kam as banes, as vënd ku ta mbaj nënën, jo nëna ka një pension? Po jo me zonë jo, ata nuk e dua vetë si nën, ata i kanë kushtet, i pa ka mund pa kushtet. Marita, si ka mundësi që djemët nuk e dua nënën, përse e thua kështu? Kak me për e të vjetë, e nëna e me nuk u ka për asë dhe një lojgjeje. Vetë ato të lejtë ja u ka venë. E ka lepjet e nësaj asu në mësirë të fatit e ja ka dhe më përmbajtë për mos përshirë në familje.
Që mos kenë djem të shere me nuset e tyre dhe me fëmijët e tyre, nëna është larguar për këtë arsye dhe ndoshta këtu fillon zanafilla gjithçkaje. Mariet, mund të më flasësh pak për motrën e madhe se një motër nuk është në gjendje të flasë, bua nga shëndeti mendor, nuk mund ta përfshijmë më atë në këtë debat. Mund të më flasësh pak për motrën e madhe? Po ajo pse është kaq e larguar nga historia? Ne kemi një fjalë të Pepe Lenës, edhe ka dhe burrin një tip fanatik, ai nuk e le të dalë fare në derë shtëpis. Jo se nuk e don nenën, ajo të kërosi puna ime që nuk mund të menen me zbogën që të dire vetë, mund të kete e ti një nenë. Marita, ju e justifikoni motrën e madhe duke thënë se ajo ka problemet familjare të saj. Por ne nuk do kërkojmë që zonja të dalin nga shtëpia dhe t'i krijojmë probleme me bashortin. Ne duam ta çojmë nënën atje, disa kohë tek ty, ndoshta bindim edhe vëllezrit e tu. Nuk mund të bëhet kjo gjë? Nuk jam kundërshtim më gjitha në Ervis, le ta marrin, le ta marrin, le ta pushojnë në dy, në tre muaj, sa të vendoset atje. Po a ke diskutuar me motrën e madhe këtë gjë? Si justifikohet ajo? E kam diskutuar, po e dhe atë sot ma një shu, jam e gafë me të mblidhe të qasë fëmijët, edhe unë mblidhe me të të thonë ju e bëjmë një propozim të nënë. Pra dhe motra e madhe dhe ju dhe Silvana, mbesa juaj jeni të gatshme të mblidheni, të jepni një propozim dhe të vendosni se ku duhet që ndrojë nëna. Ndërkohë, ju jeni dakor që nëna juaj të shkojnë në shpinë të moshuarve Gjirokastër? Po, nësë shumë mirë atje? Zonja Arvis, unë duaj që të gjende një alternativ, se e shumë e së mura, më bej atje manë, e kam shumë e rakë, zonja gazetare, në këto momente kam emocione, nuk mund të zemë, se gjithë më nuk kanë ndjeko për së të qërë, se të dojë që e mirë, si që kini bërë juve, duaj dhe punë e nënës të më zhjithë, sa më dhe që më të lëndoj edhe shpirtin e nënës edhe shpirtin të. Marieta të kuptoj, vetëm edhe ti duhet kuptosh që shtëpia e të moshuarve në Gjirokastër ka kushtet optimale për të qëndruar nëna juaj të paktën e mbushur emocionalisht, psikologjikisht. Ka edhe në fund. E kam shumë të vështirë se edhe i vëllai i ka detyruar institucionet dhe nuk i gjenden maestrat të ajostim. Pra dhe daja juaj ka vdekur në të tillë institucion dhe nuk i gjenden sot asestrat. Mirë Mariet, falenderoj. Për këtë lidhje të drejtë për drejtë telefonike, më duhet të dalë në një tjetër hapësirë publicitare, rikthehemi në pjesën e tretë të fundit. Mirë kthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Kjo është panorama, historia që ditën e sotme kemi trajtuar për këtë 78 vjeçare, nëna e 6 fëmijëve, disa prej të cilve i kishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë telefonike, kishim Besën në emër të djalit të madh, kishim vetë djalin e dytë Afrimin, ndërkohë që Pëllumbi, djali më i vogël, ku i referohen të gjithë vëllezrit që Pëllumbi është ai që duhet jetojë me nënën, e ka fikur numrin e telefonit, ndërkohë që kishim bashorten e zotit Dine Dhëndri, të cilit e kam të ftuar në këtë studio. Vajza e madhe nuk ka asnjë lloj komunikimi me motrat dhe me vëllezrin, ndërkohë që një vajzë tjetër vuan nga shëndeti mendor dhe është pamundur komunikimi telefonik me të. Zoti Fluturim, për të kaluar tashmë tek zgjidhja e problemit dhe çfarë i kemi paraprirë ne ditën e sotme, edhe si mbas kërkesës që ju keni bërë pra redaksis emisionit Me Zemër të Hapur, do doja të dija diçka vetë Salushja çfarë thot në gjithë këtë situatë. Ajo e di që ti ke ardhur në këtë studio, e di që po diskutohet, por na ndjek vetë Salushja. Si është Salushja është vetë dishme që nuk do të rritë mua. Sot unë derin ti me kam atje ku bera fëmijët. Po. Të djemt. Të djemt. Mirë po, kjo alternativë nuk pranohet në djemt dhe zgjedhjen e dytë ajo është e detyruar ta pranoj. Është e detyruar? Midis dy të keqeve, ajo ka pranuar edhe të keqen më të madhe. Të dëgjojmë dy profesionistët tona, fillimisht me psikologën me Alborenën, situata e rëndë, kjo që kemi kaluar në këtë fillim viti, sepse në dy transmetimet e para kemi pasur histori suksesi, po kështu, ditën e sotme kemi nisur rrjedhën normale të këtij transmetimi, por kemi nisur me këtë histori që me sa duket trondit fort marrëdhëniet në familje. Po, në fakt, sot tema dhe historia e treguar kaq mirë nga zotëria dhe kaq me rrjedhë dhe kaq originale, do thoja që është një pozitë sociale shumë e dobët.
E dobë do të thoja sepse faktet e sotme ose tendenca për një të nesërme i qon shumë prindër apo ata të moshuar që janë në prag pensioni dhe sepse në momentin që një punonjës shkëputet nga marrëdhëniet me punën, një pensionist e ndjen veten të moshuar. Pra, domethënë kemi të bëjmë me një rënje, me një dobësim të gjendjes psikologjike dhe shpirtërore të këtyre njerëzve, këtyre prindërve apo individëve apo të një shoqërie të thellë, sepse si kjo histori që ne po dëgjojmë kaq reale në studio sot janë shumë prindër të tjerë që pa dashur dhe pa ngritur zërin si në këtë studio sot, vuajnë ato vetminë e tyre, vetminë flas jo vetëm nga ana ekonomike, apo ana financiare dhe materiale, ato kushtet e rehatshme apo komoditetin që të sillin fëmijët, niprit, mbesat, fundja ke punuar një jetë të tërë për çfarë dhe vjen një moment që kërkon për pak vite do qetësin shpirtërore, do ngrohtësin, do presësh njerëzit, ke të afërmit e tu dhe këta individ, këta prindër i detyrohen azileve. Pra, do më të nësh një smundje që po prek duam apo s'duam gjithë të shoqërinë. Si ka mundësi 3 motra, 3 vlezër, gjithë të mundë do të bashkë në një mundje. Tua të dalë dhe në rastin konkret të kësaj familje, ku protagonisti janë tashmë dhe djemët, sepse vajzat, si që është që parë përmënda traditën, pra përmënda atë modernizimin, pra nuk është tradit që nënën të mbajnë vajzat. Në rastin konkret për keq ardhja, apo për dhimësuri, vajza është detyruar ka mbajtur nënën, duke filluar përçarja në familje, duke filluar përçarja jo se s'duhet nëna, duhet, po ana ekonomike, ana financiare, opinion, kushtet, rrethanat dhe opinioni. O, Alboren, sepse dëgjoj që e përmendin të gjithë në këtë studio pjesën ekonomike. Zonja merr një pension pleqëria, jo, nuk është shumë, por nuk është as pak. 74.000 lekë të vjetra. E vis, ana ekonomike, sepse këta të rinj, nuk mund të themi të rinj, sepse zotrinë janë në moshë, por duke qenë të ardhurat e pata këtu tyre, zotria është invalid, e shoqja e bija, e nënës është e papunë. Pra, do më të ardhurat e tyre janë shumë të cunguara, pastaj do të përmend këtu dhe opinionin, sepse në Shqipëri pak a shumë është dhe pak disi konfuze që vajza të mbajnë nënën, sepse zakonisht nëna mbahet nga djemt, dhe nuk është një, po janë tre djemë. Pra, në këtë rast, ne kemi dhe një munges dialogu, kemi dhe një munges harmonie mes njëri tjetrit, sepse dëgjojmë që njëri fëmi thot diçka tjetër, një fëmi thot diçka tjetër. E që ditë shmë është që nëna e ka një banesa, me gjitha do të doja që nëna e ka një banesa, unë jam e bindur. Por edhe me një veprim për t'i thënë fëmijëve të kësaj zonje, hej, ku po shkoni? Ai tha jam gati të ndihmoj dhe të kontriboj me 30.000 lekë të vjetra. Është histori e dhimbshme. Është një histori rrënqese dhe do doja që ky emision sot të ishte disi shumë vizual dhe shumë prekës dhe shumë i ndërgjegjshëm, jo vetëm në rastin konkret për këta fëmijë dhe këtë familje, po për shumë shqiptar që duhet të kthejnë kokën pas dhe të jenë real në familjen ku jetojnë, ku janë rritur dhe çfarë i pret më pas. Ndërkohë të doja të dija, sepse zotria në emër të vjerrës së tij ka ardhur në këtë studio dhe të thotë, të bijem në një kompromis, hapi i fundit dhe më qytetari ishte ardhja në këtë studio, të digjonim të gjithë bashkë dhe të jepni një alternativë. Alternativë të cilën ne nuk e kemi gjetur midis fëmijëve të zonjës. Vetë zonja është ofruar të shkojë në një institucion. Në atë institucion shërbimet janë të jashtëzakonshme. Megjithatë, për mentalitetin shqiptar, azili shikohet gjithmonë si tabu. Pse? Sepse për aspektin ligjor do flas me avokatën më vonë. Shikohet tabu sepse nuk mund ta konsiderosh si shtëpinë tënde, ku zakonisht ku nëna është martuar në atë derë, ka lindur fëmijët më pas, ka rritur fëmijët në atë derë apo në atë oborrin tradicional, si i themi ne, sepse nëna ka lindur 6 fëmijë, domethënë i ka rritur, i ka martuar, është bërë me nipër me mbesa dhe është pak tabu sepse azili. Megjithatë, në atë shtëpinë të moshuarve nuk do t'i mungojë shoqëria. Nuk do t'i mungojë biseda e ngrohtë midis bashkëmoshatarëve të saj. Nuk do t'i mungojë ai krevati i rehatshëm dhe i ngrohtë. Nuk do ditë të ftohta dimri, nuk do t'i mungojë gatimi, tre vaktet kryesore, por edhe aktivitetet zonjës Alusha. Prandaj po them, pse shikohet tabu kur fëmijët, ne të gjithë pothuajse i kemi telefonuar dhe i kemi bërë pjesë të diskutimit ton, prap shikohet si një alternativë që mund të diskriminoj fëmijët vajtja e zonjës. Askush nuk mendon interesin më të lartë. Nënën, në këtë ditë të ftohta. Nuk mendoj nënën dhe anën shpirtërore të nënës, edhe apo edhe kushtet, në këtë të ftohta tani dhe në çdo stin kushtet janë vështira për një pleqëri, për një të moshuar.
Por unë do thoja që në Shqipëri tashmë është një sukses për sa i përket shtëpive rehabilituese të shumë azileve, sepse nëna ka anën shpirtërore që për çdo të moshuar janë punonjësi social, janë dhe psikologët, janë drejtuesit që zakonisht çdo drejtues që merr punën në një azil ka një detyrë qoftë shpirtërore, por qoftë shumë adekuate për sa i përket menaxhimit. Mos them pastaj dhe kushtet e tjera që janë të financuara, që kushtet në azile shqiptare po janë disi shumë të mira. Sa duhet jenë dakord dhe sa duhet miratojnë vajtje në një shtëpi moshuarve të gjithë fëmijët nga ana ligjore, sepse zotria vjen në emër të vjerrës së tij. Por ai e mbështet edhe këtë vendim të vjerrës, ndërkohë që bashortja e tij nuk ishte shumë dakord për shkak edhe të një ngjashmërie historie në familjen, sepse vllai i zonjës ka vdekur në një shtëpi moshuarve dhe ato nuk dinë se ku i kanë eshtrat dhe ku ka varrin zotria. Prandaj nuk kërkon të përsëritet. Po, nuk kërkon përsëritet dhe do t'i shmanget kësaj. Po, por ndërkohë nga ana ligjore, nëse zonja është dakord, sa duhet e para ta mbështesin fëmijët? Konsiderohet tabu, sepse bashorti me çfarë tha zotëria këtu nga historia që tregoj, e ka lënë me shtëpi. Shtëpia është në emër të Kolumbit, të djalit të vogël, por ai ka bërë një ndarje të trungut familjar sepse i është dashur ndihma ekonomike dhe ka përjashtuar nënën. Tashmë nëna jeton e vetme. Është në trung. Ajo është me dokument. Por pa i përgëzon vetëm pronën e nënës, banesën ku ka jetuar. Juridikisht ajo trashëgon bashkëshortin e vet me pjesë barabarta me fëmijët. Barazohet tek ligjërisht duhet pyeten fëmijët për rehabilitimin e zonjës në shtëpinë të moshuarve? Patjetër. Patjetër, duhet firmosin ata. Ajo ka fëmijë, i ka me aftësi për përjashtuar njërën. Janë të aftë për të vepruar dhe juridikisht të aftë për të vepruar. Kështu që nuk ka pra të pesë fëmijë duhet firmosin për vajtjen e nënës në azi? Po, ata duhet firmosin dhe unë e falenderoj zotërinë që na solli këtë. Ata kanë bën këtë firmosje. Ata ndoshta për shkak të opinionit mund të mos firmosin kur. Për shkak të opinionit. Zonja do të shkojë, çfarë do të thotë kjo? Që zonja nuk do shkojë nëse fëmijët nuk firmosin? Po, zonja nuk mund të rrinë 9 muaj në një shtëpi e ngujuar kur këta fëmijë na doli në edhe i gjashti, po. Po, nuk kanë shkuar një herë t'i bëjnë një vizitë te shtëpia e motrës vet. Telefonat. Po mirë, pra, edhe thjesht telefonatat po ndërmuan zotëria. As telefonat, por as vizitë nuk kanë shkuar, nuk kanë bërë nisur t'i bëjnë nanës vet. Kjo tregon heshtje që nuk ka interesim midis këtyre fëmijëve ka shumë. Po atëre nëna nuk mund vendosi vetë për veten e saj? Sigurisht që nëna është ajo që do vendosë ku do shkojë dhe me kë do rri, pavarësisht se zemra e saj. Po, me nisjen e zotërisë në studio, tregon që ajo do të shkoj pranë fëmijëve të vetë dhe jo në një azil. Megjithatë, alternativën e azilit ajo ka dhënë edhe më parë, duke parë si alternativën e fundit. E ka dhënë dhe sepse është një nënë e sakrificës që thotë nuk duhet të shikoj fëmijët. Ajo shpresonte dhe shpreson deri në minutën e fundit të këtij emisioni që dikush nga fëmijët të telefonojë dhe të përgjigjet për zonjën. Por në qoftë se kjo nuk do ekzistojë dhe mbas mbarimit Mariul të këtij emisioni, zonja ka vendosur tashmë. Ka vendosur se na ka bërë ne kërkesë. Dokumentacioni do plotësohet, do bëhet procedura për transferimin e saj në një shtëpi. Të moshuarish. Pra nuk do ketë më nevojë për firmosje në anën ligjore të nga ana ligjore, po dhe kjo një firmë ishte. Edhe kjo në televizion kjo firmë ishte. Po, ja. Ky mohim. Atëherë edhe thirrja jonë publike është një konfirmim, thotë Mariola, ndërkohë që zonja duhet vendosi vetë, duhet të shkojë në shtëpinë të moshuarve apo jo. Ndërkohë që para përgatitjes dhe stafit e emisionit Me Zemër të Hapur për ta rehabilituar zonjën në shtëpinë të moshuarve Gjirokastër, kanë filluar. Unë lidhem me studion e Gjirokastrës, me zotin Arianit Muho, drejtor i shtëpisë të moshuarve në këtë qytet. Përshëndetje, zoti Muho. Përshëndetje, News 24. Faleminderit. Përshëndetje emisionit Me Zemër të Hapur. Po. Kam kënaqësinë nga Gjirokastra të uroj televizionit tuaj një vit të mbar. Faleminderit. Po ndjekim me vëmendje unë dhe të gjithë banorët e shtëpisë të moshuarve të Gjirokastër bisedën e sotme. Po. Dhe na ka tërhequr vëmendjen si një rast i veçantë mes shumë rastesh që ne kemi administruar në këtë institucion, në këtë rezidencë të njerëzve në nevojë. Po. Vendosa, duke ju dëgjuar ju dhe gjithë dëshmitarët e tjerë, vendosa të prononcohem në televizionin tuaj dhe në emisionin tuaj për këtë ngjarje që e konsideroj një nga ngjarjet e zakonshme, sepse në këtë institucion ka raste akoma më tronditse, të cilat na paraqiten për të
akomoduar në institucionet tona. Unë desha që në fillim që të theksoj sepse ne i administrojmë këto raste në bazë të vendimit të Këshillit të Ministrave numër 425 datë 27/6/2012, si dhe përmirësimeve që vendimi i Këshillit të Ministrave ka bërë me vendimin 839 datë 3/12/2014, ku janë përcaktuar qartë kriteret për të pranuar në shtëpitet moshorëve dhe në qendrat rezidenciale njerëzit nevojë. Po. Ata duhet të përmbushin disa kritere, si të jenë nga familje pa të ardhura, të jenë të vetmuar ose të braktisur, të kenë mbushur moshën mbi 60 vjeç, pra moshën e pensionit. Po. Në këto raste ne aplikojmë ndërmjet iniciativave që merr vet personi, po, kujdestari i tij, policia e shtetit, po pse jo dhe ju mediat që ndesheni përditë me raste të tilla. Kuptoj. E parë nga ky kënd, rastin tuaj konkret që administroni sot dhe ne po ju dëgjojmë live, me decentralizimin e pushtetit, po, kompetencat për pranimet i kanë kaluar bashkive ose qarqeve në të cilat janë rezidentë këta njerëz. Unë këtë rast sapo e konsumova edhe me kryetarën e bashkisë zonjën Zamira Rami, po, e cila, nga e cila ne varemi dhe bëjmë pranimet dhe më konfirmoi sepse rasti i ka tronditur edhe këta si qytetar, pavarësisht që janë funksione drejtuese. Dhe më konfirmoi që t'ju deklaroj ju nërmjet e misionit tuaj dhe pjesëtarve dhe pjesëmarrësve që keni atje, që këtë rast ne do ta trajtojmë si një rast emergjencë, si një rast veçantë, dhe ju konfirmojmë sepse bëjmë pranimin e saj që sot apo që nesër, pavarësisht dokumentacionit jo të plot që ne kemi në dispozicion, për të kaluar zonja këto ditë të ftohta të këtij dimri të acartë në qendrën tonë rezidenciale nërmjet të moshuarve të tjerë, nërmjet bashkëmoshatareve të saj, atje ku kujdesi i shtetit sapo vete rritet, atje ku njerëzit bëhen më human, atje ku kujdesi jon është i vazhdueshëm, dhe deklaroj nërmjet jush, sepse do të gjej një ambient shumë të ngrohtë, një ambient që dhe vetë do të ndjehet shumë rehat. Pra mbriti i lajmi i mirë, zoti Arianit Muho, në studion e emisionit Me Zemër të Hapur nëpërmjet të jush, që zonja që ditën e sotme apo ditën e nesërme, edhe për shkak të dokumentacionit jo të plot, rehabilitimin në qendrën tuaj, derisa të plotësohet gjithë ky dokumentacion, apo fëmijët e zonjës të reflektojnë, por unë besoj se zonja do të kërkojë të qëndrojë gjatë në rezidencën tuaj. Faleminderit edhe një herë, zoti Muaj, kemi nisur me këmbë të mbarë, me një histori të trisht, por me një zgjidhje problemi tek e fundit, për t'ju falendëruar ju personalisht, por njëkohësisht edhe zonjën Zamira Rami, kryetaren e bashkisë së Gjirokastrës. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen e kushtuar nga ana juaj, por edhe për zgjidhjen e problemit. Faleminderit dhe ju përshëndes, ju uroj një vit të mbarë. Edhe unë së fundi ju vlerësoj angazhimin tuaj për këto raste dhe ju falenderoj për bashkëpunimin. Faleminderit edhe juve. Faleminderit për punën e përgjithshme që bëni. Faleminderit miq për telefonatat tuaja të shumta. Ndoshta na keni keq kuptuar ditën e sotme. Të gjitha linjat e telefonit ton janë të zënë mbasi fëmijët e zonjës ishin të shumtë dhe po tentojmë deri në minutat e fundit të telefonit të këtyre transmetimit që telefonatat e fëmijëve t'i kishim. Ndërkohë ju me mendimet dhe opinionet tuaja mund ta shkruani në faqen tonë Facebookut, emisioni Me Zemër të Hapur, në lidhje me komentet apo me telefonatat që keni kërkuar të jeni pjesë e kësaj studioje, duke ju kërkuar ndjesë që do rikuperojmë në ditët në vijim, por ka zhvilluar shmëri të jashtëzakonshme ditën e sotme në këtë studio, prandaj na mirë kuptoni. Nuk e di, ju falenderoj të dyjave me një zgjidhje problemi të paktën nga ana e zonjës Shalushe, që në këtë ditë të ftohta le të shkojë fillimisht në këtë rezidencë dhe ndoshta pse jo të vazhdoj të akomodohet, sepse ndoshta është më mirë të rrim me bashkëmoshatarë. Ju falenderoj. Në këto kushte gjen vlen të përmendim edhe një shprehje e cila thotë se një shoqëri tregon fytyrën e vet nga mënyra se si trajton moshën e tretë.
Faleminderit jonë sapo i tregoj. Jashtëzakonshme në këtë fund të emisioni për të falendëruar Zotin Fluturim, kemi arritur qëllimin final, atë që vetë Salushi nëpërmjet jush e ka kërkuar. Megjithatë, do ta mendoni seriozisht tashmë. Ndiqemi dhe nga kryetaria e bashkisë Gjirokastrës, nga Zoti Mua, drejtori i rezidencës, ku do shkojë zonja Salushi të paktën në këtë ditë të ftohta të sarta, se na pret dimër jashtëpër apo jo. Këtë ditë do jenë shumë të ftohta. Faleminderit një herë për emisionin. Faleminderit ju që na besoni. E mora vesh reagimin e djemve të vjerës. Salusja djemrin, i falemdejt drejtorit të shpis të mëshuarve Gjirokastër. Edhe kryetaren e bashkisë. Edhe kryetaren e bashkisë, e falenderoj në zemra, për mikpritjen që ka. Në qovë se do mundet, që mund të mundohem si dhender prap, që të bëj një përçapje, me kunetit, a do ta kem derën të hapur të drejtori i këti institucioni. Besoj se do ta kesh derën e hapur nga drejtori, ne do vazhdojmë bashkëpisedimin edhe mbasi të mbyllim transmitimin e drejt për drejt për t'i lënë hapësir edhe edicionit të lajmeve dhe kolegëve të informacionit. Nuk e kam të letë të vinja këtu, po. Si nuk e kam të letë edhe të marrë vesh ku do verë ime vjerë nesër. Unë të vlerësoj. Gjithsesi, ne kemi bërë të pamunduron që rehabilitimin në këto ditë të vështira për vjerën tuaj, derisa të gjendet kompromisi për bashkët, ose pse jo, edhe rehabilitimin e përhershëm në këtë rezidencë, sa ju ka nevojë më shumë se të gjithë ju dhe meriton që këto ditë të fundit të pleqërisë së saj t'i kalojë ashtu siç e meriton. Është nëna 6 fëmijëve dhe ka kontribuar. Faleminderit. Faleminderit edhe ju miq për mirëkuptimin tuaj, për mosfutjen e komenteve tuaja dhe telefonatave tuaja. Ju falenderojmë, do rikuperohemi, ju dashur në ditën në vazhdim, por mendimet dhe opinionet tuaja vazhdoni t'i jepni në faqen tonë Facebook-ut. Emisioni me zemër të hapur në këtë faqe Facebook-u, bëni dhe denoncimet tuaja për të kthyer personazhe të studios emisionit me zemër të hapur. Ndërkohë, një falënderim të veçantë kam edhe për kolegët e mi të Balkan Webit që çdo rast dhe çdo histori e trajtojnë në agjensinë e tyre më të klikuar tashmë. Bashkë takohemi nesër në mesditë deri atëherë mbas ditës së këndshme.